Shefja e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila në një prononcim për media ka thënë se pushteti ka brenga serioze, mbi atë se si mund të realizohet dhe në çfarë forme i dërgohet draft statuti i propozuar i asociacionit dy gjykatën kushtetuese. Si pasaj duhet gjetur një rrugë ndërmjetme, në të cilin duhet ketë diçka nga anë e qeverisë, por në afate në të cilat duhet meren garanci serioze, jemi në rrethana të cilat asnjëherë forma apo mënyrë nuk duam që të krijojmë mekanizma që mund të sjellin dëmtim të brendshëm të rendit kushtetues në Kosovë. Pavarësisht se na është thënë se ka garanci se asociacioni nuk ka kompetenca ekzekutive. Për draftin që na është prezantuar nga Bashkimi Evropian, ne kemi dhënë komente, por ato nuk janë reflektuar si të tilla. Kemi brenga serioze mbi atë se si mund të realizohet apo në çfarë forme do i dërgohet gjykatës kushtetuese. Nuk mund të dërgohet si një draft i pranuar pa patur një vendim të qeverisë. Qeveria nuk ka vendim për atë draft, pasi nuk pajtohet me atë në tërësi si është dorëzuar. Prandaj duhet ekzistojë një rrugë ndërmjetme, në të cilën duhet të ketë diçka dhe nga ana e qeverisë, por në afate në të cilat duhet merren garanci serioze që deri tani s'kan patur, tha Kusari Lila.